Në terminalin e tragjeteve të portit të Durrësit ka nisur implementimi një sistemi të ri elektronik, nëpërmjet të cilit do të mundësohet matja temperaturës në distancë për udhëtar. Sipas kreut të APD-s, Piro Vengu, në kuadër të masave të ndërmarra vjen edhe ky sistem me të cilin synohet mbrojtja e çdo udhëtari, por edhe personelit shëndetësor. Në terminalin e pasagjerëve janë rritur masat dhe janë përforcuar masat për sigurinë shëndetësore dhe për respektin e gjitha protokolleve të parashikuar për transportin e pasagjerëve. Që në momentin kur kemi rifilluar gradualisht transportin e pasagjerëve në rrugë detare, kanë lindur nevoja të reja në terminal dhe për këtë arsye janë bërë dhe investime së fundmi duke krijuar ndarje, kufizime fizike në mënyrë që të mos kemi përplasje midis punonjësve, njerëzve, pasagjerëve dhe përdoruesve të terminalit, duke rekomanduar gjithmonë që të përdoren ambientet e jashme për qëndrimin dhe për fluksin gjatë kësaj periudhe. Pika e parë. Pika e dytë, kemi pasur investime brenda në terminal, kur vjen puna ke përdorimi kamerave termike, kamerave digitale në distancë të cilat monitorohen nga mjekët e portit dhe nga mjekët e terminalit, me turne si pas hyrjeve dhe daljeve dhe tragjeteve në port. Këto kamera e përforcojnë monitorimin shëndetësor dhe në rast dyshimesh në bashkëpunim me njësinë epidemiologjike merren masat për karantinimin e personave të dyshuar. Nga ana tjetër, kreu i APD-s thekson se situata e pandemisë së COVID-19 ka pasur impakt edhe në volumet tregtare në 6 muajorin e parë të vitit, duke nënvizuar se 6 muajori i dytë i tij parashikohet për vështirë. Është e kuptueshme që pandemia ka pasur një ndikim në ekonominë vendase, rajonale dhe europiane në tërësi. Në qoftë se do shohim totalitetin e volumeve të përpunuara në portin e Durrësit në këto 6 muajor të parë të vitit 2020, shohim një trend që është totalisht i krahasueshëm me vitin e kaluar, i cili po i rezultetës ka qenë një vit rekord nga pikpamja e volumeve tregtare, apo edhe me mesatarin e 3-vjeçarit. Pra kemi një qëndrueshmëri të përpunimit të mallrave në rrugë detare, të paktën në portin e Durrësit. 6 muajori i dytë pritet të jetë pak më i vështirë për anijet dhe kompanitë çarteruese të anijeve, sidomos atyre tregtare. Kostot e tyre janë rritur në këtë periudhë pandemie. Çmimet e transportit të mallrave në rrugë detare në tërë botën kanë pasur një ulje drastike. Dhe për pasoj kompanitë e anijeve dhe kompanitë çarteruese parashikojnë një gjysmë vit të dytë më të vështirë. Ndërkohë, afro 120.000 qytetarë kanë shfrytzuar tragjetet e linjave nga porti i Durrësit për 6 muajorin e parë, ose 130.000 udhëtar më pak se në periudhën janar-qershor të 2019-s. Shifrat e këtij 6 muajori janë më të ulta se sa ato të vitit të kaluar, kur udhëtuan me tragjete afro 250.000 pasagerë. Bëhet e ditur nga sektori i statistikave në Autoritetin Portual Durrës. Kjo rënje lidhet me periudhën disa muajore të pandemisë nga COVID-19, gjatë të cilës ram ndjeshëm numri i lundrimeve drejt Italisë dhe anasjelltas. Tragjetet e linjave Durrës-Bari dhe Durrës-Ancona dhe kthim gjatë periudhës janar-qershor 2020 kanë kryer 320 lundrime vajtjardhje ose 128 më pak se sa të njëjtën periudhë të vitit 2019.